Rrëtet e dy partive opozitare në vend ai lëvizjes B. Sabil Alkasami, Hristian Mickuvski nga VMRO DPMN, mbeti në qëndrimin se kjo qeveri nga LSDMB-DI duhet të largohet. Ata gjatë takimit të sotëm njoftuan se janë dakorduar për koordinim të partive opozitare për shkuarje në zgjedhje të parakoshme. Sugradonaçalnikët në opshtina Tetovoj. Ky është konkluzioni i shumicës së qytetarëve, më shumë se 2/3, se shteti lëviz në drejtimin e gabuar dhe se kjo qeveri duhet të largohet që të vetë mbar qytetarëve, pa marë parasysh a janë qytetar të Shkupit, Tetovës, Shtipit, Gostivarit. Biseduam për bashkëpunimin në nivel qendror si dy parti opozitare që të ofrojmë zgjidhje për problemet me cilat ballafaqohet shteti në këto momente kritike, si në aspektin e bashkëpunimit ndërkombëtar, gjithsesi vazhdimin e rrugëtimit euroatlantik të Maqedonisë apo më konkretisht drejt Bashkimit Evropian, si dhe në zgjidhjen e problemeve ekonomike veçanërisht të theksuara në aspekt të krizës energetike. Pra, biseduam dhe u koordinuam që në ditët në vazhdim të kemi aktivitet apo koordinime të përbashkët në drejtim të imponimit të zgjedhjeve të parakoshme që vullneti qytetarve të vinë në shprehje edhe në pushtetin qendror. Kreu i opozitës Hristian Mickuvski ka inkurajuar kryetarin e kuvendit të RMV-s Tala Xhaferi për të thirrur seancën e kuvendit, e gjithë kjo pas mos koordinimeve të grupeve parlamentare për zhbllokimin e punës së komisioneve në kuvend. Parlamenti ka 120 deputet, nuk është shpërndar, nuk ka deputet të zhdukur, kishte një por e gjetën. Kështu që edhe ky komision ka deputet të mjaftueshëm dhe duhet të inkurajohet krye parlamentari që ta caktoj. Tani, nëse ata duan të partizojnë gjukatës kushtetues si pas dekreteve partijake, nëse duan që antarët e komisioneve regulatore të jenë me dekrete partijake, më falni, por nuk do të pajtojmë dhe do të bëjë çmos që të mos lejoj. Ndërka që kryetari i lëvizjes Besa i ka cilësuar si të panevojshme rikonfigurimet, ndërka që si që deklarui, gjithçka në parlament do duhet të kaloj me konsenzus të opozitës. Pra nuk ka ndodhë në të kaluarën që ndërko të ketë pas rikonfigurim të komisioneve parlamentare dhe trupave tjerë të parlamentit, kështu që nuk e shoh të nevojshme dhe tash, pushteti duhet të mësohet që çështjet të cilat duhet të kalojnë në parlament, si në komisione parlamentare, por edhe në seanca plenare, shumica e tyre duhet të kalojnë me konsenzus me opozitën. Kasami nuk la pa komentuar rastirjen e kryeministrit Kovacevski ditë më parë që të njëjtët të sillen si opozit. Sipas Kasamit, lëvizja Besa vazhdon të jetë opozit reale e këtij pushteti të dështuar, kurse zotri Xhaferi, sipas tij, duhet të mësohet që nuk mund të ketë në kontroll absolut gjithë funksionimin e parlamentit.